Së mirë mëngjes edhe një herë. Çfarë është paqja për ty? Mirë mëngjes edhe një herë. Po. Paqja për mua është gjithçka. Dhe duhet gjithsesi secili prej nesh çdo ditë ta promovoj paqen. Pra jam këtu në sheshin Nën Tereza dhe siç edhe përmendëm edhe më herët, nisma e Turimeve për të drejtat e njerëzit në orën 12 e organizon një aksion. Dhe për të folur më shumë rreth këtij aksioni me mua këtu është Uresa Ameti. Uresa, faleminderit shumë për kohën që ndahet për shikuesit e radio televizionit të Kosovës. Mirëmëngjesi, faleminderit shumë për ftesën. Kënaqësi. Pra në ditën ndërkombëtare të paqes, si organizat do të mbani në një aksion. A mund të na shpalosni pak më shumë informacione lidhur me këtë aksion, Uresa? Pa tjetër, kënaqësi, nisma Trimeve për drejtat e njerëzit çdo vit e shënon ditën e paqes si shumë ditë tjera të rëndësishme. Ditën e fundit që e kemi shënuar ka qenë me 30 gusht, dita ndërkombëtare e të zhdukurve me dhunë. Kjo ditë sot është dita e paqes, edhe për dallim prej herave tjera, sot jemi tu e bën një aksion më interaktiv me publikun. Këtu në sheshin Nën Tereza ku dhe po qëndrojmë tani në ora 12, kemi me e vënë një instalacion që si copsat mozaik ku kanë me underlidh me njëra tjetrën edhe kanë me formu fjallin paqe me të mdoja. Njëkosisht, për shfrytëzoj rastin me iftu krejt qytetarët me ardhë se kanë me pas mundësin me shkru në atë instalacion se çka do me thonë paqe për ta. Pra, së bashku për shfrytëzojmë rastin në orën 12 të në sheshin Nën Tereza, pra të gjithë të i bashkangjitemi këti aksioni. Uresa, të flasim pak për të drejtat e njeriut në Kosovë. Sa respektohen ato? Nisma Trimeve për drejtat e njerëzit është pjesë e një grupi që çdo vit e publikon raportin e të drejtave të njerëzit që vjen prej shoqërisë civile. Edicionin e 4 e kemi publikuar së fundmi, edhe ai raport tregon që pak, nëse mos më thon hiç, është tu përmirësu situata drejtave të njerëzit. E dim që rastet e dhunës në familje, dhunës në baza gjinore, rastet e ngacmimeve seksuale, rastet e gjuhës së urrejtjes ndaj minoriteteve dhe komuniteteve jo shumicë, të drejtat e personave me aftësi të kufizuara nuk respektohen. Domethënë është një dimension shumë i gjon e çka nuk respektohet në Kosovë dhe kjo vrejet se sa e lodhshme është puna jonë çdo ditë për shkak që prej mëngjesit deri në mbrëmje jemi të folur për një artikull 3, një shkelje 3, një deputet që ka përdorë gjutë urrejtjes, një ligj që po thehet, një dënim jo merituar për kryesit e dhunimeve e tjerë e tjerë. Kështu që situata alë shumë për me dëshiru, mirë po për ato edhe jemi sot me umledh me full se qka është paqja për neve. Edhe qka do me thonë kjo, a është vetëm barazi për drejtat mes grave dhe burave, a është edhe dënim merituar për kryesit e krimeve të luftës, a është më shumë infrastrukture qasme për personat me aftësi të kufizuara. Do me thonë, edhe aksioni rrugor sot i fton të gjithë grupet e ndryshme të njerëzve me ardhë me i shprej nevojat edhe vizionet e tyre që i kanë. Për shkak që të gjithë vinë prej pozicioneve të ndryshme, edhe njëherë asgjë edhe kërkesa tona edhe nevojat tona janë të ndryshme dhe specifike. Uresa, po të drejtat e fëmijëve dhe të rinjve, sa cenohen? Është shumë e trisht lajmet që jemi tu i dëgjuar, sidomos me lajmin e fundit që ka me dhunën e përdorur ndaj një fëmiu në kopsht. Është shumë e trisht. Ne e dim që konventat ndërkombëtare të drejtave të njerëzit, po dhe atyre të fëmijëve garantojnë çdo të drejtë për mbrojtjen e tyre. Ne nuk na mbetet më shumë e thon për vetëm me i ftu institucionet që me marr masa të menjëhershme edhe me dhon dënime meritore aty ku kërkohet. Kur jemi tek institucionet, Uresa, si është bashkëpunimi? Bashkëpunimi është i komplikuar, për të thënë më spaku, për shkak që ne mundohemi që tonë kohën me konë një farë bashkëbisedime, një farë transparencë dhe platforme të hapur të dialogut me institucionet tona. Ne kemi programe që shpesher me gjykatat në qytetet të ndryshme bashkëpunojmë, për shkak që i qojmë të rritë që studiojnë juridik për me bo praktikën e teorive të tyre. Mirë po, ku ngellet institucionet me bo ma shumë në këtë raport të dy anëshëm, është me i marë rekomandimet tona dhe reagimet tona, kërkesa tona edhe me i implementu ato. Për shembull, raporti i shoqërisë civile për drejtat njerëzit që e ceka më herët, që është i qasshëm për gjithë online në faqen e YHR-s, yhrviskës.org, aty thuhet që janë disa rekomandime në fakt për gjitha institucionet, dhe çdo vit evaluohet se sa janë dëgjuar këto rekomandime.
edicioni si vjeqëm të regon që shumë pak prap për mësë me thonë heq këto rekomandime janë marë parasysh. Kru që me institucionet nuk e di edhe sa mundet me me zxatë një mardhënje e shnosh për diri sa, por po njëhet si mardhënje një anshme, na po dërgojmë mesaje, kërkesa, mirë po ato nuk po dëgjohen. Pra po thoni që jam për të dëshiruar ky bashkëpunim mes jush dhe institucioneve. Dhe krejt në fund, uresa një mesaj për shikuesit e radio-televizionit të Kosovës. Mesajë jem kryesor është që na krejt jemi pjesë një shoqënie ma gjonë edhe krejt mundem me bo kontributin tone edhe ai mundet me fillu sot në sheshën në Terezë në ora 12. Hajdeni me diskutu se qka është paqa dhe me reflektu kolektivisht se qysh me vazhdu në të ardhmen së bashku. Pra po shpresojmë që kemi sa më shumë njerëz këtu që na bashkan gjitën në orën 12, pra këtu në sheshin Nën Tereza. Agron Alketa, nëse nuk keni ndonjë pyetje tjetër, unë do t'ua kaloja linjën juve atje në studio. Për intervistin edhe për paraqitjen e sotme edhe për paraqitjen e parë, për ato informacionet që na e tregove edhe tash për këtë intervistë, po për ndryshe, jo, do të rishihemi nesër, se kemi një material që po e transmetojmë dhe kemi fiks deri tek lajmet. Paqe, paqe sa më shumë njerëz në botë. Faleminderit Vjosës, faleminderit gjithë juve që realisht shpërndani paqe.